tani dhe përdor këta. Qa faj ka ai se deputeti ka ide për ligje. Deputeti atë punë ka të propozoj ligje, të propozoj diskutimeve të demokracisë, le ta hedhim aty. Po miratua. Tani të kthehemi në rastin konkret. Ligji për investime strategjike u propozua dhe u miratua si një ligj i përkohshëm. Pra që do të ishte një ligj me afat. Sa herë shtyrë tani? Duhet jetë shtyr 6 ose 7 herë, më duket se shtyrja e fundit është e vitit 2000, afati fundit është dhjetor 2027, në mos gaboj. Dhe tani këta thonë që ky ligj ka një mbivendosje me ligjin për portet turistike për sa i përket procesit të dhenjes së marinave turistike. Pra, sepse ligji i investimeve strategjike thotë që ai që shpallet investitor strategjik ka drejt be dhe marinën, pagare etj. Ndërkohë që ligji për portet thotë që nuk mund të jepet dot pagar. Pra, çfarë po bën? Do të ishte pagare pra. Në thel po ishim garen. Porti nuk është çështje turistike. Është çështje e sigurisë kombëtare. Avantazhet konkurruese që kjo është ekonomik. Patjetër. Edhe në shkelje gjithë rekomandimeve direktiveve të BE-s, ndërkohë që hapim kapitull. Ja u kanë thënë që na ka kërku BE-ja dhe këto, ja u kanë. Zero, jo, mashtrimi kjo është ndërkohë BE-ja kërkon konkret kundër tonë. Kërkon konkret kundër tonë. Kjo është konkurrencë e lirë. Kjo është krejt e kundërta. Sigurisht apo prandaj thash, sigurisht prandaj thash. Pra këta ç'a bëjnë? Ta marrin një ligj të përkohshëm, marrin një klauzulë ligjit të përkohshëm dhe rrëzojnë klauzulën e ligjit organik, e kupton? Për këtë që duhet ishte i përkohshëm dhe që duhet kishte mbaruar me kohë. Këto janë nismat që vazhdojnë dhe vinë në parlamentin e Shqipërisë, do mbarojnë me portet, do fillojnë me malet, do mbarojnë me malet, do fillojnë praktikisht plaçkitje. Kjo është plaçkitje në emër të turizmit, në emër të zhvillimit ekonomik. Tani unë nuk e di se të një vendi që nuk prodhon, që ka vrarë bujqësinë, që ka vrarë industrinë, por zhvillon vetëm turizmin, ndërtimin dhe tregtinë, me këtë rast o burra, importet dhe qumshin. Dhe mos harroj që po i bën me shpejtësi këto se në dhjetor mos gaboj 2026 është afati fundit i ligjit. Kanë problem të investitor strategjik. Po mirë, brenda kësaj që kanë me urgjencë të vjedhin çat vjedhin. Mos ja ushtin edhe aq kollaj nuk e kanë se si nuk e kanë, po e kanë shtyr 6 herë më Belin duhet kishte mbaruar në 2015. Tjetër, por nuk e ka situatën siç e ka pat edhe Edi Rama, nuk e ka situatën. I ka dalë boja kudo, i ka dalë nami kudo. Belindi, se jam në fund, më duhet ta mbyll, edhe është momenti pastaj po ndoshta në një program tjetër, sepse duhet kaluar ke vepra, domethënë si ndalet kjo gjë.